Jemi rikthyer në studio në këtë pjesë të fundit të 7.5, do të flasim pikërisht për një çështje shumë të diskutuar ditët e fundit. Organizatat ndryshme të komunitetit LGBT kanë bërë kërkesën që në certifikatat e fëmijëve të sapo lindur ose të adoptuar, prindrit mos jenë më nëna dhe babai, po prind 1 dhe prind 2. Për diskutuar pikërisht për këtë çështje, un kam shumë kënaqësi të kem të ftuar në studio gazetaren Jacqueline Legatari. Jacqueline, mirëserdhe në 7.5, shumë kënaqësi të kemi në studio. Dhe sigurisht pastorin Pauli Milajeti, pastor vërtet shumë kënaqësi të kemi. Të mëngjes, mirëserdhët. Zoti ju bekoft, faleminderit. Faleminderit shumë. Siç po thoja pak më parë, është një nismë e re e komunitetit LGBTIQ, të cilët kërkojnë që në certifikata fëmijët të kenë përcaktimin e prindërve, prind 1 dhe prind 2. Ju fillimisht si e shikoni këtë kërkesë? Unë jam pro. Mund ta marr fjalën, nuk e di se do doni ju. Unë jam pro. Pastori është sigurisht as kundra. Por nuk do. Unë do të thoja këtë gjë, domethënë se absolutisht jo. Sidomos me ty nuk zihem. Unë do të thëja vetëm këte që në qofë se ne arrim për të kuptuar thelbin e gjithë kësaj që ndodhet, që kërkohet, është diçka e cila shumë herë më e thellë se sa ndoshta njerëzit për momentin mund ta shikojnë. Duket sikur të paktën nga kjo që unë kam lexuar dhe dëgjuar, është diçka thjesht që do jetë formulare, pra në për dokumenta, dhe nuk ka lidhje mënyrën se si ne do t'i drejtohemi njëri tjetrit. Por në fund të fundit, unë nuk do doja kur që nëna ime, apo baba im, të isha njëshi dhe dyshi. As nuk do doja që fëmija im ta kishte këtë gjë njëshi dhe dyshi, sepse unë jam babaj, e gruaja ime është nëna. Çfarë do thotë? Do thotë që baba vjen nga kuptimi mbajtës i jetës, nën dhuruës i jetës. Këta duan ta shkatërrojnë në mënyrën më perverse të mundur këtë gjë kaq të mrekullueshme që e mban shoqëria njerëzore. Personalisht besoj që kjo gjë është jo për brezin tonë, për një arsye sepse ata nuk do arrin kurrë që edhe nëse miratohet, që brezi ynë ta ndryshojë mënyrën e komunikimit. Ata gjojnë larg për brezat që vinë. Ata janë të zgjuar e dinë domethënë që brezi ynë s'ka që u thotë, ju nën dhe baba do i thrisni. Pra, le ta bëjmë këtë ndryshim. Ai dinë që në të ardhmen ky ndryshim do jetë diçka e cila në shoqërinë njerëzore do të eliminohet thelbi i riprodhimit të njeriu të mbi tokë. Tani, nëse babai nuk quhet prindi që lind, unë mendoj është një dhunë shumë e madhe mbi babain. Sepse është babai i pari që lind, pastaj është nëna. Pra, nuk mund të thuash prindi që lind dhe prindi që nuk lind. Pra, kjo është një perversitet, një mënyrë skandaloze e mënyrës më të dhunshme që i kërkojnë të vendosen mbi ne. 99.99% e të gjithë shoqërisë donë që nënës ta i thotë nën dhe babait baba, dhe ti do vazhdoj të thonë, nuk do i ngacmoj njëri, ashtu do vazhdojnë të thonë. Unë mendoj që duhet të jemi shumë kujdesshëm kur japim gjykime dhe duhet marrim informacione të plota. Ditën e djeshme në rrjetet sociale kam parë batuta, meme, dezinformacione, një dhunë verbale të jashtëzakonshme, një urrëtie të jashtëzakonshme, një ndasi në klasa, ne dhe ata skandaloze, diskriminuese, një prapambetje e jashtëzakonshme. Nuk është që u habita jashtëzakonisht shumë, sepse familja shqiptare është ajo familje që vret gruan me sopat, vret gruan e fëmijëve me sopat dhe pastaj thotë jo mos ma hishti mua emërtimin nën. Nisma që ka nisur organizata LGBT është një që ka nisur në shumë vende të tjera të botës që para 5-6 vjetësh dhe asnjë nuk është ankuar, sepse është një ndryshim administrativ, është një drejtë e cilës është pranuar dhe praktikohet. Sigurisht është Amerika, Anglia, Franca, është një ndryshim administrativ, është një drejtë themelore e atyre fëmijëve që lindin nga familje nga të cilët kanë prindër me të njëjtin seks, të cilët kanë të drejta si gjithë të tjerët dhe duhet patjetër të jenë regjistruar. Kjo ekziston në të gjitha konventat ndërkombëtare të fëmijëve. Pra është një ndryshim juridik gjithpërfshirës dhe për ato fëmijë që do lindin në prindër që
kanë dy që kanë të njëjtin seks. Mos harrojmë që familia nuk është më një familje tradicionale, e përbër vetëm nga mami dhe nga babi, por ka familje të përbër nga një prindër, ka familje që përbëhen nga gjyshi, nga tezia, nga halla, dhe në mënyrë që të jenë të përfshirë dhe të identifikohen edhe këta fëmijë, atëherë do bëhet ky ndryshim legjislativ. Askush nuk do dhunoj me mësin apo atësin. Askush nuk do ju thot ju që në shtëpin tuaj, mos i thoni mamit, mami, nën, loke, baba, bushi, si ti doni ju do t'i thrisni prindërve. Unë mama sime e thras në emër Antoneta, kjo nuk e ka bërë as më shumë nën, as më pak nën. As ka ndryshuar dashurinë e saj për mua, as ka ndryshuar dashurinë që unë kam ndaj saj. Në praktik çfarë do ndodh? Unë dhe ti jemi të martuar. Unë nuk mund të kem fëmijë, jam shterb, por unë kam të drejtë të kem fëmijë. Atëherë mund të marr ty një nën surrogato ose mund t'i drejtohem IHV-s, pra metodave të reja. Po. Në këtë botë teknologjike kemi fatin të jetojmë në një botë ku po shohim ndryshime të njëpasnjëshme dhe shumë të shpejta dhe siç kam të drejtun të bëhem me fëmijë, duke parë që unë nuk mund të kem fëmijë, dhe siç kam të drejtun, ta kem të fëmijë dhe ta regjistroj, njësoj kam të drejtë unë dhe ti nëse jemi çift që të bëhemi me fëmijë dhe të regjistrojmë fëmijën tonë. Nëse unë dhe ti jemi çift dhe regjistrojmë fëmijën tonë, si do ta regjistrojmë kur në certifikatat e lindjes është atësia dhe mamësia? Cili do jetë ky ndryshim teknik, prindi 1 dhe prindi 2? Na bën kjo ne më pak nëna apo më pak baballar? Jo. Kjo vetëm përfshin edhe ata fëmijë të cilët lindin në familje jo tradicionale dhe kanë të drejtën të jenë përfaqësuar si gjithë fëmijët e tjerë. Do të thonë, synimi i këtij ligji, siç është synimi i këtij ligji në vende të tjera të botës, është që interesat e fëmijëve të jenë të përfaqësuara dhe qëllimi kryesor është barazia e këtyre fëmijëve, të jenë të regjistruar si gjithë fëmijët e tjerë. Të kenë të drejta si qytetar në vendin ku lindin si gjithë fëmijët e tjerë. Askush nuk do të cënoj atësin dhe mamësin, të cilët do ekzistojnë si terma ligjor ende akoma aty ku është e nevojshme. Pra gjithë kjo gjurëlldi, për mendimin tim, po bëhet është disinformacion se në të vërtet familjeve hetero nuk do ju ndryshojë asgjë. Sepse nuk është do ikin me certifikat lindje me vete. A do të shi dakord që në certifikatën e lindje së fëmive në familjet hetero të mbetet gjdo gjë njësoj, nërsa në certifikatën e fëmive... Po pse duhet mbetet njësoj? Demokracia nuk është përfajsia dhe minoriteteve dhe atyre që ka më pak dhe... Po mirë, unë e duhet... Shiko... Pa, demokracia që është... Po pra, nëse familjet hetero nuk janë dakord. Në klasa... Po pse, po që ndryshimi ka? Si çfarë ndryshimi ka prindi 1 dhe prindi 2 në certifikat? Çfarë ndryshimi ka? Ka ndryshim. Atëherë para 100 vjetësh ne grat nuk votonim dot, as nuk vishim dot pantallona. Kishte ndryshim shumë të për burrat nuk donin. Ju duke jetë të mërshme. Pra, sa herë që ka ndryshime, pjesa më e madhe e shoqërisë nuk i përqafon se ka frikë nga ato ndryshime. Është e njëjta gjë. Të lutem më dëgjoj vetëm një. Po unë nuk ndërhyva kur ti tha kjo është një perversitet, ndonë se kjo nuk është perversitet. Ndonë se fjala perversitet ka komplet kuptime të tjera. Unë asnjë vend nuk po cënoj askënd. Asnjë vend nuk po bëj një ndasi. Në asnjë vend nuk po them që do zhdukim mamin, babin, do zhdukim konceptin e familjes, do zhdukim faktin që nëna jep jetën dhe babai jep farën e tij. Asgjë nuk do zhduket. Ne thjesht do japim të drejta dhe atyre që janë familje reale. Ne nuk mund të mbyllim sytë dhe të themi, jo, këto familjet me prindër të seksit të njëjtë nuk ekzistojnë. Këto familje ekzistojnë, janë mes nesh dhe kanë nevojë për një rregullator legjislator. Kanë për një regulator të ligjit, ka një nevojë për një përfaqësi si gjithë ne të tjerët. Unë nuk e kuptoj kush është. Do të thonë, pse jeni, pse ka kaq frikë? Çfarë ndryshimi do të thotë kjo në familje? Unë do të çfarë ndryshimi asnjë gjë. Në familje duhet mos të vrasim kalamajt, mos i dhunojmë kalamajt dhe mos vrasim grat. Kjo është e rëndësishme. Ne shqiptarët nuk jemi në pozitë për të bërë moral. Ne, shoqëria jonë, këtu ku ndodhet për momentin. Ti ke drejt të thuash mua të sugjerojmë se 68% e burrë e vajzave dhe grave në Shqipëri dhunohen për ditë. Janë dhunuar të paktën një herë në jetën e tyre. 68.5, kjo është përqindje shumë pak. Ah, atëherë pastor, a jemi ne në gjendje për të bërë moral? Flas edhe vet. A jemi ne në gjendje për të bërë moral? Jo, ne jemi në gjendje për të ulur kokën edhe për të dhënë punës dhe për të kthyer shoqërinë tonë në një shoqëri të shëndetshme. Nuk kthehet shoqëria. Jo, kthehet me edukim, nuk kthehet duke thënë që jemi pervers. Unë do të thoja, jam shumë dakord me këtë që thot Zhaku, që ne jemi një shoqëri shumë e dhunshme ndaj femrave. Dhe të drejtën e shpirtit, unë si mashkull shumë herë e ndjej veten në një pozitë shumë të vështirë, si është e mundur që një person i ngjashëm me seksin tim të jetë kaq i ligë, kaq i poshtër ndaj femrës dhe ndjej një dhimbje shumë të madhe.
apo sa? Gjaku dha. Edhe unë ndjej dhimbjen e njëjtë. Po më duken ndjer të dhimbje kaq të madhe. A mundemi ne o pastor realisht dorë në zemër? A jemi ne një shoqëri që jemi në pozitë që t'i bëjmë moral dikujt tjetër? Unë jam. Sepse unë nuk kam ndonjë. Po flasim unë dhe ti. Po prandaj, prandaj jemi këtu si Jacqueline dhe si pastori dhe ç'a bëjmë ne në përditshmërinë tonë, se ti ishim të dhunshëm, nuk do ishim të ftuar sot në mëngjes. Dëgjoj më një sekond. Ne jemi këtu shumë vëmendje pra, po mos sa personalizoj unë dhe ti. Po ju më shiko, ne jemi këtu për shkak se ne jemi mbi këtë lloj kategori njerëzish. Dakor, pra, jemi njerëz të cilët nuk e pranojmë dhunën. Sigurisht nuk e pranojmë dhunën. Ne unë predikoj kundra dhunës. Ti predikon kundra dhunës. Sigurisht. Tani kjo që duhet, kjo prapë është dhunë, pra, një grup i vogël shoqëror, shumë i vogël. O pastor, demokracia është kur ti aty grupit shumë të vogël shoqëror, pikërisht, kur ti aty grupit shumë të vogël shoqëror i jep të drejta. Kjo është demokracia, ja kur të gjithë janë të përfaqësuar. E ka zgjidhur seksin si nuk ka dashur. Nuk ja ke dhënë ti të drejtën. Ja kam thënë, nuk ka lidhje me ti, s'ke nevojë ti të hapësh të drejtën, e kanë vetë ata. Ajo është e drejta patjetër thuash me çdo njeriu kur lind. Nuk ja u japim ne të drejtat atyre. Unë Linda nuk ma dhe ti mua të drejtën, e fitova unë si qytetar se Linda në këtë shtet nuk janë konventa ndërkombëtare, nuk është që unë Linda ma e mua dikush tjetër të drejtën. Ata e kanë të drejtën dhe ne duhet ta respektojmë të drejtën që ata kanë. O Zhak, njerëzit në këtë botë kanë këto të drejta për shkak se njerëz të cilët pastor të ndryshë, njerëz të shoqërisë civile, të cilët kanë patur dëshirë që njerëzve t'ju jepet e drejta dhe kjo e drejt të mos ju shkelet. Dhe unë jam një ndër njerëzit të cilët them, njeriu ka të drejt të zgjidh keq. Dhe unë si pastor do isha i dhunshëm nëse unë shkoj në jetën e tjetër të them, pse e ke zgjidh këtë gjë që për mua është keq. Kjo është dhunë që unë mund bëj. E njëjta gjë, ti mund vish si njëri i thua, ti ke zgjedh keq me thënë nën. Ke zgjedh. Të lutem, po të lutem pra. Jo, jam shumë dakord, po harron common sense-in o pastor. S'është common sense. Sigurisht që kanë common sense dhe kanë një etikë. Një sekond. Ai ishte shoqëria si ka qenë shoqëria? Një sekond, të cilët ku kemi ardhur ne? Të cilët në disa vende perëndimore ngulen këmbë dhe thanë, në dokumentacion nuk duhet të jetë gruaja dhe burri, por duhet të jetë partneri. Tani, e arritën në disa vende, këtë tani thonë, nuk duhet jetë nëna dhe baba, po si do ja bëjmë lops dhe kaut, si do ja bëjmë gjelit dhe pulës, sepse e gjithë shoqëria është e ndërtuar në këtë mënyrë. Pra, nuk është fjala që po luftohet kundër një nënë, një nocioni nënë dhe baba. Këtu... Ja, shumë bukur e thënë, nuk është fjala që po luftohet kundër një nënë dhe një baba. Jo, këtu është ngritur kundër riprodhimit të njeriu jo, në mënyrë se s'është ngritur askush për riprodhimin. Sepse ti don që riprodhimi ka ekzistuar gjithmonë dhe do vazhdoj. Jo, të lutem, të lutem, të lutem tani. Nuk mund të jesh i barabartë. Nuk mund të jesh i barabartë. Jo, një sekond. Barazvle, më bë shumë mbi këtë tokë. Nuk është ky halli. A mund të a bien dakord? Bien dakord që mos bien dakord. Barazvler, po? Nuk do të thot barazi. Po, dhe ti ke të njëjtën vlerë me mua. Po nuk mund të jemi të barabartë. Nëse unë në mënyrë naturale riprodhoj fëmijën tim burrë dhe grua dhe ti që e ke marrë dhe e ke birësuar, po një sekond të lutem. Sigurisht jemi të barabartë. Nuk është barazi kjo. Sigurisht është barabartë. Çfarë impakti do kishte kjo? Jo. Tek fëmijët. Unë herë jam kundër. Nuk kanë keq pastor që thua se kam thënë një herë tjetër që unë jam kundër në mënyrë absolute të birësimit të. Jo. Qisimi të fëmijëve nga çiftet homoseksuale. Pastor, nuk e vjet në këtë periudhë në Shkodër. Në shtëpinë e fëmisë në Shkodër doli një skandal shumë i madh ku fëmijët u dhunuan, ishin të përdhunuar në shtëpinë e fëmisë në Shkodër. Tani unë do doja shumë që një fëmijë që jeton te shtëpia e fëmisë në Shkodër, i cili përdhunohet nga drejtoresha apo nga zonjat e tjera që punojnë aty, do preferoja që ai fëmijë të jetonte në një familje gay dhe të ishte i lumtur dhe me dashuri, me të gjitha mundësitë për të rritur si gjithë fëmijët e tjerë, sa të jetonte në një shtëpi të fëmijës, pa pasur mundësi për të pasur një jetë të mirë, për të pasur një edukim, për të pasur të gjitha mundësitë. Më vjen shumë keq. Dhe të jesh një pastor dhe të jesh kundra dashurisë, kundra jetës, kjo është e tmerrshme. Jo, nuk kem kundra jetës. Jetosh në një shoqëri moraliste që e vret gruan, e vret nënën e fëmisë, e vret gjysmën e shoqërisë. Ka gojë të thotë që ti po vret mamësin dhe atësin, kjo është një hipokrizi. Po unë nuk habitem, se dia shumë mirë që jeton në një shoqëri hipokrite, kjo nuk më bën asnjë lloj përshtypje. Shpresoj vetëm që vajzat ja dalin në nismën e tyre dhe të arrojnë dhe të arrin të
të realizojnë ndryshimin që ato duan. Në fakt, tradita e familjes është në shumë shekullore, ne jemi mësuar të gjithë nën, baba, sa e vështirë do tjetë në Shqipëri të përqafohet, kjo ta pranojnë. E dashur, në Shqipëri, në Shqipëri ne jemi 200 vite mbrapa çdo shteti demokratik perëndimor, në çdo fush edhe në çdo sektor. Kështu që edhe kur ndryshim, nëse do vi, ju siguroj familje hetero shqiptare tradicionale, nëse po më dëgjoni në këtë moment, arrini të qetë, asgjë nuk do ndryshojë në përditshmërinë tuaj. Mami tuaj do e thrisni mami, babi do e thrisni babi, është një ndryshim që ju nuk do ju prek në jetën tuaj të përditshme, se do shkoni do regjistroni fëmijë dhe për ju nuk do bëj asnjë ndryshim, a do jetë mami dhe babi, sepse në jetën në përditshmërinë tuaj nuk do ndryshojë kjo gjë. Është një ndryshim administrativ për të ndihmuar dhe për të qenë të përfaqësuar dhe fëmijët që lindin në familje me një prindër, çfarë do i bëjmë këtyre fëmijëve? Janë ata, do të thonë do e ndajmë shoqërinë në kasta tani. Ata që kanë shije të ndryshme seksuale dhe ne që kemi shijet tona perfekte seksuale, edhe këto dallime i kemi bërë ne. Deri para kur në fillimet e shoqërisë njerëzore homoseksualizmi ishte shumë i pranuar, pederastia ishte e pranuar, ishte një gjë krejt normale. Pra të gjitha ndryshimet që vijnë në shoqëri, të gjitha etiketimet, të gjitha kufizimet, ne i kemi vendosur për veten tonë. Po nuk po flasim për gjithë. Ato mund të ndryshojnë, ato edhe mund të ndryshojnë. Nëse shoqëria e shet të nevojshme të ndryshojnë, kështu ndryshojnë. Po mirë. Mendime sociologjike, kështu ndryshojnë shoqëritë. Mirë, mirë. Kështu ka ndodhur dhe kështu ka ndodhur deri në shekuj. Që ka shumë diskutim dhe të bëj një pyetje. Shumë gjë ka shumë vështirë, unë do doja shumë vazhdonin, por nuk kemi më kohë televizive. Okej, vetëm një sekond. Çfarë të drejtë ke ti që kur dikush e quan të drejtën e vet, unë të drejtën e atij personit të them është dhunë mbi mua. Ja ta them unë. Ta them? Po, se e përmenda dhe çfarë pas më dëgjove. Është ai që ne quajmë common sense. Jo, s'është common sense. Nëse je i dhunshëm, nuk është common sense. Po lëpra më lër të mbaroj. Është ushtrim dhune mbi të drejtën time. Kur e drejta ime përfundon aty, ku dhunohet e drejta jote. Po shkruaj me letrat e tua. Atëherë ti zonjë dashur. Ti zonjë dashur. Moj po çka kemi letrat e mia? Si janë letrat e të gjithëve? Ne jemi qytetarë. Jo, letrat e tua bëj si duash. Jemi qytetarë. Po nuk ka unë dhe ne. Nuk ka letrat e tua dhe letrat e mia. Ka letrat tona. Ka letrat tona, pastor. Jo. Po pra, letrat e mia. Dashuria të bekoj ty. Lëre Zoti në punët e veta. E kam... Faleminderit vërtet shumë që ishit me mua këtë mëngjes, ishte shumë kënaqësi. Tema është shumë e gjerë, ka shumë vend për diskutim, kështu që kam përshtypjen që në një panel kaq të shkurtër sa na ofron mundësi mëngjesi, nuk mund ta mbaroj ta përkundërojmë kurrë. Edhe dashuria qoftë me ty, dashuria qoftë. Është sigurisht le të triumfoj dashuria. Ju faleminderit shumë që na ndoqët. Kjo ishte 7 pa 5 për sot. Dashuroni të gjithë sa më shumë dhe kalofshi një ditë sa më të bukur. Shihemi nesër.